mos ta shbëjmë atë sakrificë të jashtëzakonshme që është bërë nga shqiptarët gjatë këtyre muajve. Sepse edhe mund të shbohet nëse ne nuk arrim të respektojmë të paktën ato minimumet që janë kërkuar. Dhe ju them që është serioze. Ja marrë gjithë mëgjesin me rastin një miku tim i cili nuk e beson dhe kur që mund të kapte, po tashi është në vështësi vetë për pikrisht për kësaj. Du të them që është serioze. Dhe është e rëndësishme që të bëjmë maksimumi që mund të bëjmë. Nuk po themi që të mbyllemi prapë në përshpia, vash zoti që s'na duhet për të mbyllë prapë në përshpia, por ato minimume kujdesi duhet i bëjmë. Në mënyrë që thash të parandalojmë një rikthim dhe një riizolim i cili do të ishte mjaft më i rëndë se sa i pari. Dhe kjo lidhet ndër shumë tjera lidhet edhe me një çështje që e përmendin edhe prefekti dhe kryetari i bashkisë, lidhet me zhvillimin e turizmit. Ne jemi bërë një vend që për herë më shumë jemi të varur nga turizmi. Ekonomia jonë për ditë më tepër po kalon në varësi të turizmit, dhe turizmi po merë për herë më shumë një peshë të madhe në jetën tonë, në ekonominë e vendit, dhe sa herë që flukse turistike shqetësohen apo ndërpriten, ne kemi probleme, do të ndjejmë dhimbje ne, të gjithë. Ata që e ushtrojnë vetë, por dhe në tjerë që shkojmë si turist, apo që s'kemi lidhe me të, sepse është një deg e rëndësishme e ekonomisë Shqipërisë. Dhe mbajtja e vendit që thua është pastër edhe nga virusi, është po ashtu një element jashtë zakonisht i rëndësishëm sa i përket ofrimit të turistëve drejt vendit. Në qofë se ne nuk arrim të mbajmë shifrat aty në kontrol të plot, që se sarim të mbajmë, po themi Peshkopin, se Dibrin, zonë të gjelbër, është një lojë risku për ata që do të vendosin për të ardhë. Dhe zonët e kuqe përgjësisht sot njerëzit i shmangin. Nuk niset njeri drejt një zonët të kuqe. Këtu jeni gjelbër, është fati madhë, është edhe merit e madhë, së është jeshtë fatë. Fati për herë dimon ata që e meritojnë, si regullë. Por duhet me mbajtë këtë impenjim dhe të punojmë tashmë që t'i hapim rrugë turizmit. Është sezoni, është momenti më i mirë, është një mrekulli marë sot këtu. Kështu që duhet të koordinojmë gjithë përpjekjet me gjithë aktorët që për turizmit bëjmë maksimumin.